أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين Allahun Azza wa Jalla falenderojmë prej ti falë dhe ndihmë kërkojmë salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me komentimin e ajeteve të suretul Bekare, ku sot me lejnë Allahut fillojmë ajetin numër 110, ku Allahu Azza wa Jalla në formë urdhërore ju drejtohet besimtarve me falën namazet, duke ju thonë wa aqimu salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Thot Allahu Azza wa Jall, pasi që u bëri me dije besimtarve si jo besimtarët u kanë atyre xhelozi dhe se synimi kryesor i tyre është që besimtarët musliman mi largu nga feja. Na e bërim e dije se qëllimi dhe synimi final i jo besimtarëve me gjitha llojet që janë në vete, qëllimi kryesor i tyre është që musliman mi largu nga feja dhe se ata u kanë shumë xhelozi musliman. Allahu Azza wa Jall në ajetin numër 110 thotë wa aqimu salata wa atu zakat, falin namazin dhe jepen i zekat. Ta bën me di Allahu Azza wa Jall se nëse vazhdon me u fal, nëse vazhdon me pastru atë brendin tonë dhe shpirtrore, dhe vazhdon me pastru edhe aspektin material tonë duke e dhonë zekatin, mbetesh një personalitet i pastër, të cilin personalitet nuk do të mundë një musliman të krahas shumë xhelozive dhe obstruksioneve që ti bëjnë me të largu dhe të deviju nga feja e vërtet. Andaj, përderisa një musliman është i përpikshëm namazet e tija, pastron brendin e tij dhe pastron materin e tij, madhrin e tij, me anë të zekatit dhe sadakas, me lejen e Allahut Azza wa Jall do të mbetet i mbrojtur krahas gjitha sfidave që i ka në vete dhe krahas gjitha komploteve që jo besimtarët u bëjnë besimtarëve. Dhe kjo është dëshmu. Po e vëreni se sulmet, xhelozit, urrejtjet që jo muslimant u bëjnë muslimanve nuk prekin tek muslimant të cilët janë të safit, të namazit, të xhamis. Nuk kanë qasje tek ata. Zakonisht këta besimtarë krahas gjitha këtyre sulmeve është fakt dhe e vërtet se këta her pasere do psohen, lodhen, por me gjithat mbeten rezistent dhe gjitha këtyre sulmeve. Mbeten në kam, si që themi nga një gjumë populore. Mbeten në kam. Nuk dorëzon, nga se namazi pastron brendin e tyre, aspektin shpirtëror. Kurse zekati pastron pjesën e jashme të tyre, materin e tyre, malin, pasurin e tyre. Kur këto dy komponente bëhen bashkë, materia dhe shpirtit të pastërta, zakonisht kemi një besimtar të pastër, rezistent në gjitha sulmeve që ja bëjnë një besimtar, që i ka jeta, që i ka dunjoja në përgjithësi. Subhanallah, jo rastësisht, pas ajetit kuranor, wad dhe kethirum min ehlil kitab, thotë, shohëm jo besimtar, lëu jeru dune ku ma andini ku, dëshirun, planifikun, hartun plane që juve të largojnë nga feja juve. Kjo është ajeti numër 109. 110 që, dhe rastësisht Allah Zotë fillon këtë ajet të të falin namazet dhe jepen i zekatin. Përgjigja është se krahas asaj që ata planifikojnë, hartojnë, analizojnë, studiojnë, bëjnë komplotet të ndryshme, nëse ju falin, nëse ju jepni zekat, do të mbeteni në kohë, do të mbeten i besimtar, nuk do t'ja arrin qëllimi që juve mi u largu nga feja. Sepse këto janë dy komponente, materia dhe shpirti, kur janë të shëndosha dyja të së bashku një trup, atëra i trup është trup i lidhur me Allahun Azza wa Jall, është rezistent dhe gjitha këtyre sfidave që i ka jeta në përgjithësi. Dhe Hanedan ka qenë kështu. Në gjitha zamanet kanë qenë kështu, në gjitha zamanet kur muslimant brendin e kanë pas të pastër,
Edhe materin e kanë pas të pasër, halal kanë fitu dhe halal kanë dhonë. Këto kanë qenë rezistent. Kanë bjetu në gjitha shështrit ku ata kanë gravitu, kanë njëtu, kanë egzistu. Për qatë, sulmet më të mdoje që i bomë besimtarve, është në aspektin e dyshimeve, dyshimet kryesisht në ibadete dhe në adhurime, edhe e epsheve, materjes, që të mundohen me të dashurun dunjo, që më onë të kësaj dashurie ndaj dunjos, mos me bodalimi mes halalit dhe haramit, edhe këta dunjo të bësh shkak dhe sebeb që ti të harosh atë aspektin shpirtëror, atë lidhjen tënde me Allahun Azza wa Jall, që është ibadeti dhe adhurimi. Andaj po e shifni, një njeri që fillon të pasurohet, fillon të dashurohet në dunjo, me kalimin e kohës, kur haron lidhjen me Allahun Azza wa Jall, devion, e lënë edhe namazin, e braktisë edhe namazin. Ne jemi shumë tri, po subhanallah shembujt, ndoshta na kanë rrallë pasere me i pa, është për të habit. Duhet shumë kohë për ta verifiku këtë analizë. Por, për deri sa thotë Allahu Azza wa Jall, falni namazin, jepni zekatin, do të mbeteni në kom, atërë mos e ki dert. Atërë mos e ki dert, për deri sa falësh në gjami, edhe jep zekatin e mallit tonë, jep sadaka, me lenë Allahu Azza wa Jall, e këtë mbrojnë tonë, edhe mbrendin tënde edhe pjesën e jashme tënde, e këtë mbrojtën, edhe imanin tënde, e këtë mbrojtën edhe dunjon tënde, e këtë mbrojtën edhe dunjon tënde. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa ma tuqaddimu li anfusikum, Allahu Akbar. Këtu do të ndalim pak o vëllezër. Thotë Allahu Azza wa Jall, dhe atë që e jepni, dhe atë apo atë që e bëni, për juve, li anfusikum, për vetë vetën tuaj. Qysh? Për vetë vetën ta. Ta bënë mi di Allahu Azza wa Jall, se qka do që bënë mirë, ke bo për vete. Qka do që bënë keq, për sëri ke bo për vete. Mos me ndonë se për ibadetin tëndë, është në zorë Allahu Azza wa Jall. Mos me ndonë se pse e falë, Allahu ti të ka borç. Shumë gabim e kja. Mos me ndo sepse ju ke bo mirë njerëzve, njerëzit shtashtë ty të kanë borqë. Li e në fusikum. Qka keni bo? Për vetë vetën tuaj. Qka ke bo mirë, ke bo për vetën tonë dhe mirë. Ke bo keqë për vetën, apet ke bo keqë. Ama atë keni dhëmë, jo e mas keshti ke bo vetës. Ama atë i bo në mirë, jo e mas miri ke bo vetës. Shumë i qartë është ajeti kuranor. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, dhe atë që e bëni për vetë vetën tuaj. Te gjiduhu inda Allah. Do të gjoni te Allahu Azza wa Jall. Shqenë Allah Azza wa Jall, dhe atë që e kene bo për vetë vetën tuaj. Nuk thot të mirë, apo të keqe. Nuk të bënë me dje se e ke bo për Allahu Azza wa Jall. E ke bo për vetën. Sepse, thot Allah Azza wa Jall, te gjiduhu inda Allah. Do të gjoni të ka Allahu Azza wa Jall, do të hasni të ka Allahu Azza wa Jall, ku do të shkoni të Zotit, do të ju merë logari, do të shifni, sa jo e mirë është prezente aty. Por, një kosi që të shifni, se dhe e keqë aty është. A ke bo të keqë Allahu Azza wa Jall? Jo, vetë si ke bo keqë. A më në tja bëj filoni qështu, qështu, qështu? Jo, vetë si ke bo keqë. Të ndështan dë një duket, si ati a ke bo një kurth, se atë e mashtrove, se atë e trastove, atë i amore mentë, kështu ta zbukonë shejtoni. Ma jo, vetë si ke bo, mas keqë. E keqat që e ke bo, ati është e përkoshme. Të Allah do shpërblit për atë keqë. Po dhe të mirin që e ke bo dikujt, mos me ndo se të mirin që e ke bo ati, është ma i madhe sa e mira që e ke bo vetës. Andaj, kër i bënd dikuj mirë, mas miri, së parjeri ke bo vetës, pas taj ati. Mas miri ki bo vetës, pas taj ati ki bo mirë. Ka mirë dhe ka superlativ. Ka mirë, ka edhe më mirë. Dhe më i mira. Andaj, o vëllezër, kanë thonë djetarë, si shotip një kethiri, kjo ajet kuranor. Është njëra nga ajetet kuranore, ku ka wa'adun, wa wa'idun. Ku ka wa'adun, wa wa'idun.
ku ka medhun wa zajrun, si thot Ibn Kathiri. Kjo ajet kuranor është nga ajetet kuranore ku Allahu Azza wa Jall premton edhe kërcënon, ku ka lavdat, ku ka edhe kërcënim. Allahu Azza wa Jall në këtë ajet kuranor premton se çka do të bën mirë, do ta djosh te Allahu Azza wa Jall, nuk të hupe mira. Ma humpi filonis, ma diti, unë edhe i bona, i s'po ma, jetë të Allah s'up, mos ki dertë. Për që të haroj këtë lafe? Për këtë shka haroj këtë lafe? Andaj kanë thonë djetartë. Esenca është, kur t'i bësh mirë njeriot, esenca është që zakonisht me takti me t'keq. Esenca është që me takti me t'keq. E kam dëgju vetë një djetartë plak, duke shpjegu një këndvështrim të këtij ajeti kuranorin me dinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Zoti dashur i mërë dhe shëndet atë hoqë të madh. Thej ke, esenca është kur njeriu t'i bën mirë, çaj me taksime të keqe. Me konë që s'taksen as me të mirë, as me të keqe, elhamdulillah, su i shqyqir Zotit. Ti ki bo mirë, as mirë zban as keqe, elhamdulillah. Ama esenca o përgatitu me të bo keqe. E thëjke me bovaki, me takësit mirën me të mirë, kjo është keramet. Kjo është mrekullije së në zamonit. Që të mirën me takësit me të mirë. Kjo mrekulli dile pësa da ka, zëjë, gjimbish ban atë ditë. Pse po e thëmë këtë, që përgaditja jonë, psiqike të jetë kjo, vëzër. Mos me prit në të mirën njerëzit me takësit me të mirë. Në të mirën që e bëjmë, ta bëjmë për Allah. Si të Allah së hup. Andaj thonë djetarë, kjo e të kuranon është madhështor. Premtim prej Zotit, që shka do që të bëjsh mirë, ki me gjithë të Allah azogjen. Po edhe të keqen, ki me gjithë të Allah azogjen. Mos më ndonë sepse të njerëzit e keqa nuk të del. Mos më ndonë se edhe Allah do të haron të keqen të onde. Asëse si. Allah azogjen nuk haron. E ke mashtru vetën. Andaj thonë djetartë, kjo ajet kuranor është premtim për besimtartë, u uajit edhe kërcnim, apo më mirë thonë është premtim për mirë bërësit se e mira kur zot ju humbë, edhe nëse jaroj njerëzit të mirën e tyre. Por edhe është kërcnim për keq bërësit se keqa që e kam bo, edhe nëse jaroj njerëzit, Allahu Azza wa Jall ditën e gjykimit thotë këtë keqa ki bo vetës. Andaj ti vetë paguje këtë keqa shtash. Të nasë që thonë, fjale urte, pleqve, ka bazë në këtë ajetë kuranor. Qëka të bëjsh për vetë? Mos haroni këtë nafë, ju tri. O ju treja. Qëka të bëjsh për vetë e kebo? Kebo mirë, kebo për vetë e mirë. Po kebo keqë, apet për vetë e kebo keqë. Kjo vlenë për o gjallarë, qëka të bëjsh mirë, kebo mirë për vetë? Kjo vlenë për pushtetarë, qa keni bo mirë, keni bo mirë për vete, qa keni bo keqë, apet për vete keni bo keqë. Mos më ndoni se feja do të mbetet keqë, e mos më ndoni se dhe njerëzit kanë më zhduk se ti ke bo keqë, ki planifiku më zhduk, se ki më zhduk, së mund është më zhduk. Sa faraona ka pasë këtë du njohë, që kanë planifiku më zhduk njerëzimi, s'kanë arritë. Nuk kanë mujtë me arritë me zhduk njerëzimi. Për dhe sa njerëzit mirë ka pas këtë dunjo, që janë mundu krejt me bo mirë, apet s'kanë mujtë me bo krejt mirë. Por, s'janë dalë kur duke bo mirë. Njerëzit u falqin me pengamberi, dhe sërëm hinën gjehenem o vëzër, munafika, vdishën si munafik, a ka ma ketë se kja? Ti ishë gjemati pengamberi, sërëm, edhe ti ishë në gjehenem, këtë asë se si me kuptu edhe me kalu. Pa ka ndodhë, ka ndodhë me vlak. Edhe kjo ka ndodhë. Mas për nga mberi dhe sallam, u falqen për ditë të shqipshen atë ftyrë të ndryqme të bukur si hana, ftyrën e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, edhe apet vdicën si munafik. E mira s'ka skaj, edhe keqa s'ka fundë dhe zërë. Andaj, ti mundohu me bo tëndër, me bo mirë. Se fundi për vetje të bo mirë, së parja. Njerëzit e ditën se ditën, e vlerësun se vlerësun. Të falëndërun, nuk e të falëndërun, të përmendën, nuk e të përmendën, hitës është më rëndësi. Ta di se të Allah, Azza wa Jall,
të pretë vepra jote e mirë. Te gjiduhu i ndallah. Allahu thot, Allahu thot, do të agjoni të Allahu azzawajal. Nuk thot te gjiduhu i ndehu. Nuk thot do të agjoni të kaj, jo i thot, do të agjoni të ka Allahu azzawajal. Të ki zote i madhë kini me gjithë. Andaj mosu të shpra. Qka të bësh, mundohë me bo mirë. Pastroj vetën me namaz, shpirtin tënë, pastroj malin tënë me zeqat dhe sadaka. Mundohë me bo mirë, sa mund është maksimum. Iqë mos shiko ka njerëzit, a thonë mirë, a keqë. Ti këshirë mirë me bo. Iqë mos shiko ka njerëzit, a ta vlerësojnë, a sta vlerësojnë. Nuk kom me rëndësi heqë. E jo që me bo mirë. Njerëzit tilë janë, nuk din mi vlesu. Shumicën e rasteve të mirat, nuk e din kimetin e një të mire që e kanë, dhe e resa ta humbin, shua njerëzit. Ande e përmenda një ras shumë ekstrem. Njeri që është falë mas Muhammedi Zansële me vdekë si munafik, a ndodhë kjo, ka ndodhë një sërjo, blezer. I cide do të ka ka hetë, ka bo dritë. Ky pejgamberi madh, ky buri madh, që s'ka ditë kur gjohë me folë kjaqë, veç mirë. Që s'ka njërë që pak ka pasin sandëk, nga i cilë nuk ka përfitu. Me gjithat pat njërës munafik. Mas t'i u falke, hinin gjena, la ilaha illallah. Zotë i musna së përraft, e në uzovë rrugën e kajrit dhe të mirë. Sa të mdoja në ajetet e Zotët, vallaj, sa të mdoja në ajetet Kur'anore. Vallaj, vetëm ndalu, qindra analiza, qindra krahasime mundesh me bo, vetëm me qëtë ajetë Kur'anore. Vama të kaddimu, li anfusikum te gjithuhu indallah. Vallahi ajet i madh që të shtin me bo vepra, kur mos ndalesh. Për dikan kja ajet Kur'anor është stimulim, o vlezër, është stimulim. Kjo ajet Kur'anor qëti edhe detin me hecin kom. Kjo ajet Kur'anor qëti edhe matë keqit minimum. Kjo ajet Kur'anor qëtin edhe më gjunahqarit më ndet afër. Kjo ajet Kur'anor qëtin edhe ati që gjun me gurd mi gjujt me lokum te. I madha jetë i madhë. Se ti kur ta pasrish një jetën, cu zhvetës, unë që ka bëj, bëj për Allah, kry, s'ka ku finë që të ndarë me bo mirë. Kjo e të kuranore, që sinë edhe armikut, me të keqë me a thonë një fjalë të mirë. Ti inkurajon për çdo vej për të mirë. Pse të vetëdisonë Allahu Azzawajal, se qka do që bënë, ki me gjithë të ka Allahu Azzawajal. Kjo e të kuranore, edhe ata që i kuptojnë, edhe nëse kam bo keq, ishtin mu frenu, me frenu ato vetën, mu pendu. Se ndështë ndë njerë shejtonit ma shtërën dhe tëtë kam ja bo filonit këtë keqë. Vallahi, kër i ban dikuj keq, mës keq i ki bo vetës. Mës keq i ki bo vetës, ati ki bo veç keq. A mës keq i e ki bo vetës. Subhanallah. Shetoni si të mashtra, kam jabo, kam e pa. Do të shef, kam e mashtru, kam jamo, do të arrejnë, do të burgose, do t'i bëj, do t'ja kthej. Mas keq që ke bo vetës, mirë për atë që jeton me këtë shpirt, mirë për atë që jeton në këtë formë, qëfar jetë të zymët e të keqë ka, la ilaha illallah. Që ka që keq i ban vetës, neve vlezër andaj themi, neve na dhimësen njerëzit që bën keq, vetë vetës së pari harë. Për qëtë Allah Azzawajal i thot besimtarëve, thot mos i bëni zulum vetës. Mos i bëni zulum vetës. Se njëri që bën keq i bën padrejtësi së pari harë vetës. E pasë edhe tjere. Se vetë e u të skomit abu Allah, a mos hara se. Njerëzit i mashtrova, po nuk i mashtrova. Se ndoshtë të ndu njerë dikush, din me botë keqë dhe me mfshej dorën. Me ndosë është i menqëm. Mendo se ka mashtru dikan, mendo se kjo është inteligent, mendo se kjo është strateg, e bandë keqen edhe e mshef dorën. Themi, të Allah Azzawajal, e keqe e o, të ka me danë, me danë. Dhe kimi dhonë hak gjithë vatime që i ke bo keqë. Edhe për ato kimi se na. Kjo e të madhështorë kështu ju thotë. Te gjiduhu i ndamda, do të agjoni të Allah Azzawajal. E bandë keqen, e mshef dorën, i mshef komptë. Edhe njerëzit duke vërin se ti e ke bo. Dhe ti ashtu i kalon njëtën. Edhe mendon si inteligent. Vallahi, ka mashtru shejtan. Te Allahu Azzawajal ka me dalë ai keq.
Kime dhon llogari? Njerëzit mundesh me na mashtru, njerëz jemi na, nuk e dim të fshehta. Mundesh mushtir se i mirë e me punu keq, e na me të besu, na shpërblemi pra që kena mendu mirë për ty. Ama ti vazhdimisht ndëshkohesh dhe do të dënohesh për kesh përdorimin e mirësisë që ja ke bon njerëza. Që kesh përdor sinceritetin e dikujt, kime dhon llogari te Allahu dhe na dhimesh për sëri, na vjen keq. Andaj po të këshillojmë, andaj po të përkujtojmë. Pse ke bëu të keqen dhe ke mbështet dorën, njerëzit s'ta kanë pa të keqen, se din se te ke bëu, mos mendo se te Allahu do t'i hik. Një gjë e tillë, se te Allahu nuk do të ekziston ajo e keqe, se si nuk e din njerëzit edhe Allahu nuk do ta din. Përkundrazi. Allahu azza wa jalla thotë te gjithu inna. Do ta djosh te Allahu azza wa jalla, do t'japsh llogari kimu ballafaqu me të keqen tënde. Ti më ballafaqu me veprat e tua. Do të habitesh ato kodrat mëdhaja me gjunahe, sikur se do të habitet besimtare me ato kodrat mëdhaja me sevapa. Se e ka bo për Allah, e ka haru, e ka lan. E Allah dhe gjelë askuj të cibën pa drejtësi. Keqë bërësin, do të ndëshkon për të këqia që i ka bo. Ba mirësin, do të shpërblem për të mira që i ka bo. Kush si e ka mbjellë, dhe lezër? Allah me lusëm të në kapion me rahmetin e mazë të vetë. Inna Allah e bima ta amelu në bosir. Thëtë Allah dhe gjelë, me të vërtetë, Allah dhe gjelë, gjitha vepra që i veproni, bosir, i shef, i mbikëqyr, fort mirë është i informu, i shef, ashiqarë, është mirë i informu, gjitha veprat që ju i veproni, veprat që ju dukën e që nuk ju dukën, Allahu i shef. Se dikush e planifikon të keqen, a me realizimin e dikujt tjetër. Allahu azhuzel e shef edhe këtë planifikusin, që e ka të kuzhinën e të keqës, ku e gatun të keqën, shërin, e jep që tërkuj të hanë, apo të realizon, e kyrin, im shef durt, im shef kom, që themi na, edhe këtë e shef Allahu azhuzel. Vaj për atë. Edhe dëllu ale shërri ke fa'ilihi. Edhe ajë cilë nëzit ka e keqëja, që i mëson të tjerit me botë keqën, që i gatun të keqën, është barabar ma që e vepran të keqën. është barabar që e vepran të keqën. Të mos harin këtë faktë. Wadar al-khairi ke fa'ili. Edhe ajë që i gatun të mirën, edhe u amëson njerëzve të mirën, është i barabar të ma ta që e vepranë. Edhe kështu ka. Andaj po ju qemi mesaj gjithve që rinë me këmishat bardha e me zemrat të zeza, që shiten dele, që shiten dele të but, të mbështet me likur dele, e ujku në e pshehin brendi, themi nëse neve me ndoni se na kini mashtru. Dini fort mirë se vetën e kini mashtru, jo neve. Na shpërblemi për atë që kemi mendje të pasër, e zemër të pasër, që mundohemi për gjithë njerëzit që shtirin të mirë, me mendu se jemi të mirë, me mendu se janë të mirë, dhe kjo është esenca e besimtarit, që për vllahën e vetë, për besimtarit, me mendu mirë, jo me mendu keq, kjo është esenca dhe besimtari shpërblet, kjo është një ibadet që jo çdo kush mundet me arrit, por shejtani me ato tallet dhe ju thotë, bravo Allah, kofti mashtrove. O, bëdallë ishim, kom, smirë ishim vesht, papaka, glupa që themi na. Isën të murën vesht, vashtove nërkome dhe isë të kuptun që ka vëbona. Vetës e kishtu nërkome, dhimësh. Shërën e kebo vetës, jo neve, jo muslimanve, jo vlau tëndë. Më dhimësh. Se ka si dhe shgjuna e të bo. Vetës i të angarku, vazhdimisht i të ashtu vetës. Nësë shumë të vetës. E diçka të tjerës, se kur planit keqës të realizot, se i kam planifikov lezer, mu pas realizu planet, planifikimet, komplotet, kundra islamit dhe muslimanve që i kam përgadit dikush me vite, vallahi billahi, sot su ka dash me pas asë në musliman bi këtë tonë. Mu pas realizu ato si i kam planifiku, hiq, asë në musliman su dash me pas. Ama subhanallah. Përderi sa muslimat janë konë t'il, ato gjyë musliman me gurëzë, musliman gjyë me lokuma,
nga evlat të tymve dolin musliman. Nga kuzhinjert e kufrit dhe armicis, në mbrëndit të kuzhinave tyre, dolin fidona, të ri, djelmosha, musliman. Musliman, me emra të ndryshëm nga mesi jo muslimanve, nga mesi ative që përgaditen atë të keqë. Subhanallah. Aso që ashtu vlezër, sa vlezër jo musliman në botë, i kemi dhe të që kam pranu islami. Kanë qenë jo musliman, kam pranu islami. Prin të tyre ndështë kanë qenë ato kuzhinjerë që kanë përgadit atë komplot të madhë që ata kanë mendu se kjo kur të realizohet, asti musliman s'ka me mejtë musliman në bito. Jo valla, kjo feja është e Zotit. Së e jemi e se jotë. Që qërë që Allah neve s'na i kalon do, na me rrët. Koko, që kishë ndodhë, vaj vaj për këtë fej, për këtë din. Po Allah dhe thotë, unë e këmë shpallë këtë fej, thotë, unë marë përsi për me mbrojtë fej. Andaj më se kini gajnë. Shumë musliman, kur bisedësh me ata, që janë pesimist, shko e feja, o, na vraj, kam osë shtu, kam osë ashtu, për ditë shtu, jo, beja, feja, s'kur s'ko më shtu. Lejti këtë mabet. Lejti këtë mabet. Së është ashtu? Kjo është cytje e shejtanit. Fejnë Allah e ka shpallë, e ka zbrit. Allah ka thonë, unë e ka me rujtë fejnë. Për diri se Allah zëllë, ka thonë, unë e ka me rujtë këtë fejnë. Sko ku shëllun këtë lafë. Këtë premtim të zotë, sko ku shëllë lëvisë, të rënditë, asë njëherë. Kjo fejnë ka me mejtë. Planifikimet, organizimet, komplotet. Se Allah zëllë bësirën. Thotë, Allahu bima ta ambelu në bësirë. Allah zëllë e shefë që ka planifikojnë ato. E dinë. Fort mirë është informuar. Dhe ato atë bëjnë me lejt Zotit, mos mendoni se Allahu zot me dash u merr shpirtin atë për të mirë, se ne planifikojnë, po i lënë me pa me sytë vet, se ata janë pa aft në shkatrimin e fesë. A mund ta paramendoni dikush 40-50 vite ka hartu një strategji me zhduk fenë islamin, edhe shet nesër nëse gjali vetë ka bën musliman. A dini çka është kjo prat? Vetvrasje është. Kamikazë është për ato njerëz. 50 vite, hulumtimet, fshehura, haptazi, loj loj, komplotës kundra muslimanve, që odi ditë sabat gjallë vetë të pisot mune muslimane. A dini qka është për këtë? Për këtë është me i për zhjallë në vare. Allah kështua ka kësi një pjesë për i tyre, vlezër. Pësë Allah zërë me urcineve dhe turine vetë, i kalon një afat. Ju ka dhon një vade, që të bindën edhe ato vetë. Se të paft janë këto krijesa të vogla, mi dalë ka shi fejsë Rabbul Aleminit, fejsë Allahun të Zogjel. Ando vëzër, jeni krenar që jeni musliman, jeni krenar që jeni besimtar, jeni krenar që i bëjnë stejgjë dhe Zotit, dhe mundoni me konë hisedar në ruajtjen dhe mbrojtjen e kësoj fede të këti dini. Mos mendoni se mbrojtje ekskluzive e fejsë ju kam bet ju vendor, jo. Mos me ndo se ti pse kemi aksi shpinë në fez, shtash feje ka me shku zjan. Mos me ndo se ti pse kemi braktis bën mirësin, se s'ka më kush bën bën mirësi. Mos me ndo se ti pse kemi lon davetin, më ketë dë bon ju musliman. Vetë kam ashtu shejtani, më dhimash. Që shumë herë shejtani kështu bën cytje muslimanve. Shumë herë shejtani kështu bën cytje muslimanve. Pse një ogje fetfa për një meselë që ati si konvenon, dhe si shkojmë në dersën ati. Puna madhe. Sa e tipë se s'kimi shku në dersë, a i mos ka me mejtë hoqë. U bo nami. Po ti ki me mejtë pa mësu. Ti ki me mejtë ignorantë. Ti ko me t'hik feja, ko me t'hik dituria. Ti një si kimi më bëda faqu me qështja, që kimi pëshu murit me krije, pëse s'ke nejtë në dersë në atë zaman kër është dashtë. Wallahu basirun bima ta'malun. Allahu azza wa jall fort mirë është informuar dhe i shikon veprat që i vepron. Dhe këtu kemi një cilësi të Allahut azza wa jall, që është sifatul basar, cilësia e Allahut që është shikimi. Se Allahu azza wa jall shikon gjithë besimtarët me urtësinë dhe detyrinë e vet, ashtu si që ka hi Allahu subhanahu wa taala. Nuk pyesim si shikon Allahu azza wa jall. Asë nuk e deformojmë dhe devijojmë cilësinë e shikimit të Allahut nga kuptimi i vet. Allahu zotë basir. Thotë Allahu shikon.
Si shikon, që shikon Allahu Azza wa Jall? E drejtë Allahu Azza wa Jall, na e jonë është me besun. Lejë se kemi thli hishej. Thotë Allahu Azza wa Jall, Allahu as kush nuk i në gjanë. As kush nuk i në gjanë. Andaj dhe zërna me këtë trunin e vogël, mos mundohemi që të ashtim kalupet e trunit ton një kaqore, ma dështim e cilësit dhe emrat Allahut subhanu wa ta'ala. Këti kryusit të mazë, gjdo se që ka thonë për vete, janë të Allahut Azza wa Jall. Ashtu edhe na i besim, duke pas bindje, besim se Allahut askush dhe asgjo nuk mundet me i ngjajt. Andë nuk pysim si, nuk pysim as pse, as nuk him me këtë mendje tonë një kaqore. Thotë, që herë është tamam, herës është tamam, me hinë ashtash me komentu me adhështin e Allahu subhanahu wa ta'ala. A do të vazhdojmë u banën gjysore? Thotë Allahu azza wa jall, wa qalu, lën jedhkhul el gjennete, illa men kane huden, ev nasara. Kull, hatu burhanekum, in kuntum sadiqin. San, ju besimtarët. San, edhe krishtarët, edhe jahudit. San, nuk do të hinë gjennet. As kusht, për posa nëse është jahudi, apo krishtarë. Thonë gjenet kanë me hi, vetëm jahudit edhe krishtert. Vetëm jahudit edhe krishtert. Thotë Allah Azza wa Jall, sjell një argumentet nëse jeni të sinqertë. Sjell një argument. Çka është argumenti juve që na musliman nuk hi në gjenet? Pse na musliman nuk po hishmi në gjenet? Do të vërrini një sen të vëllezër. Se konflikti më i madh në botë dhe në histori është mes krishterve dhe jahudive. Historikisht konflikt tjetër është brenda krishterve. Shifni lufta që është bo në Evropë, dhe shumë vende tjera, mes katolikve dhe protestantëve, mes katolikve dhe ortodoksve, me vita dhe luft, mes krishterve dhe jahudive. Se përqarja në mesin e tyre është shumë më e madhe sa përqarja mes muslimanëve. Por subhanallah, çdo herë kur është pyetje, më u bë keq muslimanëve. Krishterët me gjitha fraksionet e tyre bëhen bashkë, jahudit me gjitha fraksionet e tyre bëhen bashkë, edhe krishterët dhe jahudit bëhen bashkë, vetëm u bëu sherr muslimanëve. E Allahu i thotë, "Sjellni argument nëse jeni të sinqertë." Shumë laf i madh. Për neve që ka mos mundet me thonë. O vezër, sot, sido mos shekullin tonë, shekullin e globalizmit, që lafi qdo kujtë mërinë lindje dhe në përendim. Kjo është një bela, pëta. Se një budalë, në folë lindje, lafi budalë dhe në përendim mërinë. Kjo është njëna prej belave të shekullit tonë. E folë një budalakia, e budalakia shkonë edhe në përendim edhe në lindje. Edhe me ndonë su ka bëj menë që pëse lafi ka shku lakë. Jo, vetëm të ka rritë budalakia, pëtën, jo që e boj i menë që në ti. Po edhe lafi i mirë, sash, e thunë lindje, shkon deri në përëndim. Dhe, elhamdillah, gjdo kënë që mërinë lafi mirë, vetëm qëtonë të mirat. Dhe gjdo kënë që mërinë, sa ma jarë që mërinë lafi, keqë vetëm gjunat ma shumë e ma shumë qëtonë. E Allah dhe gjelë thotë, sa një jahudit, nuk kanë me, edhe krishter, nuk kanë me inë gjenet për pose kush është jahudia apo krishter. E Allah dhe sa, sed një argumentin nëse ju e një të sinqer. Dhe këtë mos haroni, vëllezër. Dhe ta vazhdim isha në javën arshme. Ajo që i ban lafët e njerëzve, njerëzimit, të sakta apo të pasakta, është argument, jo vetëm lafë. Është fakt dhe realitet, si me një shekull, me një zaman, që dykush e thot një lafë, edhe i si intereson argument. Po, gjdo erë, këto periuda, këto faze kanë qenë afatshkurte. Vjen një zaman edhe bjen nuja ajo. Andaj është argumenti ajo e cila i sfidon gjitha taboret, gjitha fraksionet, gjitha fjalë, gjitha mendimet. Nëse na mundemi me mendu ashtu kështu, po argumenti është ajo e cila e bën ndarjen e mendimit të sakt prej mendimit të pasakt. Allahu azza wa jalla nusit na rum fein dinin imanen.
në ebëdërim dhe të në bënë gabëmirset. Amin e ja Rabbin Alemin, walhamdulillahi Rabbin Alemin.